shenjtori i ditës. Me 26 të këtij muaji festojmë kujtimin e apostullit Karpi, i cili ishte bashkëpunëtor i apostull Pavlit, peshkop në verat të Maqedonisë. Kujtimin e apostull Alfeos bashkë me djemtë e tij, Averki dhe Elena, të cilat u martirizuan me gur. Kujtimin e dëshmoi të ri Aleksandrin nga Selaniku, i cili jetoi si musliman, por besoi më pas tek Zoti ynë Jezu Krisht dhe e martirizuan në Smirnitasi së vogël në vitin 1794. Dhe kujtimin e gjetjes së lipsanëve të oshënarit Makrio. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Apostull Karpi. Apostull Karpi jetoi në vitet kur mbreti ishte Neroni. Ai numërohet si një nga 70 apostujt e Zotit, duke shërbyer së bashku me apostull Pavlin në përapjen e Ungjillit dhe shpërndarjen e letrave të apostullit. Nëpërmjet predikimit të tij, ai arriti që të kthejë në besimin e krishterë shumë pagan. Më pas, ai u bë episkop i verës së Thrakës. I ndriçuar nga Shpirti i Shenjtë, apostull Karpi ndriçoi të gjithë botën me mësimet e tij të perëndishme. Për apostull Karpin shkruan edhe apostull Pavli në letrën e tij drejtuar Timoteut. Gjithashtu Perëndia e vlerësoi Karpin të bëjë mrekulli dhe të shëroi edhe shumë të demonizuar. Ai e lavdëroi Perëndin gjatë të gjithë jetës së tij, por edhe Perëndia e lavdëroi atë. Edhe pasi ndroi jetë apostull Karpi, vazhdoi të bëjë mrekullira me anë të lipsanit të tij të shenjtë. Dëgjuat shenjtori i ditës.